Tirana tashmë është gati për ditën e zhvillimit të punimeve të samitit BE Ballkani Perëndimor. Ulta Lami, specialiste e policisë rrugore në një intervistë për Ora News, tregon se që prej kësaj të hënë do të niset e bllokimi i pjesëshëm i rrugëve. Duke qenë se një pjesë e vogël e delegacioneve vinë sot, do të ketë thjesht bllokime sporadike në momentin që do të kalojnë delegacionet, por nuk do të ketë bllokime të rrugëve totalisht. Ndërkohë që prej orës 2 të kësaj të hënë, do të zhvendosen të gjitha makinat që janë të parkuara rreth stadiumit Ir Elbenja, zona ku do të zhvillohet edhe samiti. Ndërkohë gjatë ditës së martë, bllokimi i akseve do të bëhet në orën 7:30 të mëngjesit deri në përfundim të aktivitetit. Rrugët të cilat do të bllokohen, janë rruga nga Arina si në qafë Kashar dhe Anasjelta, së dy ka televizjes, është pjesë e autostradës Tiran-Vor dhe Anasjelta, nga ishe që Shqiponia drejtë Unazës së Madhe, Astirë, Selit, dhe në rrethrotullimin e Saukut të sanatoriumit dhe më pas nga rrethrotullimi sanatoriumit në gjithë pjesën e rrugës Elbasanit dhe tek ura Elbasanit. Janë të blokuara segmentet nga rruga Elbasanit, Papa Gjompali dhe të gjitha rrugët që lidhin këto dy akse, si që janë Themistokli Gërmenji, Asim Zenili dhe Dervishima. Janë të blokuara gjithashtu pjesa e bulevardit Dëshmor të Kombit, nga ura e Dajtit, nga Piramida dhe tek sheshi Nën Tereza dhe dy rrugët lidhse me Ibrahim Rugove, si që është rruga Lek Dukajgjini. Lami shpjegon se punonjësit e policisë rrugore janë në teren për të orientuar drejtuesit e mjeteve për përdorimin e rrugëve alternative. Ndaj nga angazhimi policisë janë zgjedhur forcat e policisë Tiranës, rrugore e Tiranës për të marrë me menaxhimin e trafikut dhe devijimet e rrugës. Sa kaq gjatë së martës nuk do të lejohet që të qarkullojnë as mjetet e tonazhit të rëndë.